Mirë, ja ku jemi përsëri në studio për të folur tashmë për traditën ton, e cila në një sektor të veçantë të saj, atë të veshjeve tradicionale, prej vitesh, për fat të mirë, ka një mbrojtës shumë të zjartë, që kam kënaqësinë ta kem sot në studio. Kam kënaqësinë të jem me zënjën Lira Sulaj, mirëdita, mirë se erdhe. Kostumografe dhe si që thash me një përkujdesje shumë të veçantë për të rekuperuar edhe për të çuar përpara traditën në kostumet tona dhe veshjet tona popullore. Mirë se erdhet Lira. Mirë se u gjeta dhe gjithmonë jam falendëruese për emisionin tuaj, për faktin se në bashkëpunim me mediat vizive është një mundësi e mirë për të ndërgjegjësuar njerëzit dhe puna që kemi bërë deri tani pa diskutim që dhe bashkëpunimi me mediat ka qenë një mundësi e jashtëzakonshme që njerëzit të kuptojnë çfarë është veshja origjinale, si është ajo. Është një pjesë shumë e mirë e ndërgjegjësimit të masave. Për të përzgjedhur veshjen më të mirë të mundshme, por pse jo, edhe për të ditur kush është origjinale dhe si duhet përzgjedhur ata. Dhe unë vëre me kënaqësi vitet e fundit që edhe tek brezat më të rinj, ka edhe tek krijuesit të rinj, ka një lloj le të themi kurioziteti për të qëmtuar dhe për të zbuluar origjinën, ndoshta për ta ndërthurur atë me atë që ne sot shohim ndoshta edhe në pasarela shumë të rëndësishme. E ke vënë re këtë gjë? Patjetër. Madje gjithmonë kam thënë që të ndërtosh të ardhmen duhet të dish të shkuarën. Dhe pa diskutim që në çdo gjë, sidomos në feshjen, është mundësia më e mirë për të gërmuar në të kaluarën, që ne të kuptojmë çfarë mund bëjmë në të ardhmen, çfarë mund bëjmë ndryshe, çfarë mund kemi kreativitet, jo vetëm në produktet që veshim, por edhe në arredimet familjare, në dhuratat që bëjmë, në produktet që përdorim çdo ditë, por gjithashtu edhe për të mësuar se çfarë është e kaluara jon, çfarë është trashëgimia, pse është e rëndësishme ajo, çfarë ka brenda saj elemente të cilët e bëjnë të veçantë atë. Të gjitha këto në tërësi, pa duke ruajtur pjesën e trashëgimisë, na ndihmojnë për të ndërtuar edhe kreativitet. Madje po të shikosh edhe në projekte të ndryshme, çfarë do lloj gjëje që kërkohet baza kryesore është kreativiteti. Kreativiteti është ai që ne gjithmonë gjej mundësinë më të mirë për të prezantuar produkte tepër të veçanta dhe trashëgimia kulturore dhe ndërtimi i veshjeve tradicionale, që është një mundësi e jashtëzakonshme që ne kemi, është mundësia më e mirë për të ndërtuar një kreativitet në ekonomi, në turizëm, në kulturë edhe në shumë gjëra të tjera. Është ajo që na dallon ne nga shumë gjëra të gjashme. Po, dhe të rinj, pavarësisht të pjesës për të ndërtuar diçka të bukur, në momentin që veshjet tradicionale të krahinës së tyre apo të prindërve të gjyshërve të tyre janë dhe krenar në momentin që ndërtojnë edhe një veshje të përditshme, po dhe një suvenir dhe një arredim familjar, janë krenar për këtë gjë kur ato thonë që prit, sepse këto motive i kam zgjedhur nga e kaluara e prindërve të mi. Këto veshje janë ato që janë përdorur nga gjyshja ime, stërgjyshja ime, kanë punuar dhe ato të tilla veshje, sepse si thua, puna e tyre grave të asaj kohe na ka ndihmuar që ne të kemi sot këto veshje kaq të bukura. Pa diskutim që unë gjithmonë duke i studiuar veshjet teknikisht kam kuptuar që nëse ti mundohet të fusësh durët, i them në përgjithësi, dhe të ndryshosh diçka, do një intuit të jashtëzakonshme për të shkuar në atë bukurinë që ato kanë. Mbi 80-90% e tyre nuk të lë të ndryshosh asgjë. Dhe kjo është bukuria e veshjes tradicionale shqiptare. Ti sot e Lira je një pikë referimi për shumë njerëz që duan të blenë, duan të informohen, duan të zbulojnë mbi traditën edhe kulturën e veshjeve tona popullore ose tradicionale. Jam kurioze si ka qenë në fillimet e tua dhe çfarë të bëri ty të qëndrosh aty ku shumë të tjerë vendosën të merrnin një kthes. Pra, shumë krijues dikur, ndoshta edhe për pak për kuriozitet, për të zbuluar atë ndryshen apo të ren, e abandonuan pak e braktisën këtë. Në fakt ka shumë halka të cilët i kanë bërë ato ta braktisin, për faktin sepse veshja tradicionale dhe përpunimi i saj është një rrugë jashtëzakonisht e gjatë, kërkon dhe një mund shumë të madh, kërkon një studim të jashtëzakonshëm, por kërkon dhe pjesë financiare për të marrë me këtë gjë. Dhe besoj, unë nuk dua kur t'i gjykoj edhe ato që e kanë abandonuar, për faktin sepse mund t'jen gjendur edhe para shumë vështirësive. Por unë dua të them për veten time, vendin ku sot jam,
Para 18 viteve e kam parë duke ecur nëpër një tunel të errët dhe sot është ajo drita me të cilën ndriçohet ky tunel kaq i gjatë 18 vite. Dhe vërtet veshja tradicionale e kam thënë shumë herë në momentin që jam futur në fillim për ta bërë, i kam thënë vetes pse jo, gra kanë qenë dhe ato që e kanë bërë dhe unë mundem ta bëj. Por, si që thash, sot është një kohë ndryshe, nuk është më ajo kohë në të cilën janë bërë veshje tradicionale, sepse kërkon shumë kohë, kërkon shumë mund dhe kërkon dhe mjeshtra. Dhe ti duhet bashkëpunosh me shumë njerëz, po në momentin që do bashkëpunosh me këto njerëz, pa diskutim që ti duhet i paguash ato. Çdo njeri në momentin që bën punën, nuk e kupton që vërtet ka fituar një mjeshtri, ai thjesht është, sepse janë gra të cilët punojnë për të mbajtur familjen e tyre, për të mbajtur fëmijët e tyre dhe askush nuk ka sot kohë të harxhojë kot. Dhe kjo është edhe vështirësia me të cilët veshjet tradicionale bëhen dhe rindërtohen. Koha e gjatë e rindërtimit të tyre, teknikat e shumta në të cilën mbartin 36 lëvizje, me fjalë duhet kesh 36 grupe pune për të ndërtuar veshje tradicionale. 36 halka janë, halka pune, zinxhir. Dhe të gjithë këto zinxhir pune duhet kenë mbi 3 persona të paktën. Wow. Por unë jam munduar gjatë gjithë rrugës time një pjesë të tyre të kërkoj dhe mjeshtra që nuk jetojnë në Shqipëri, jetojnë jashtë Shqipërisë dhe ka vatra të cilët ruajnë teknikat deri në Kumanov, Gjakov, Rauvec, Balbon, ka gra të cilët njohin teknikat të veçanta të ndërtimit të veshjeve dhe gjithë kjo grup që unë jam munduar zinxhir të lidh me njëra tjetrën, të bëj pjesë të veçantave të veshjeve, të grumbulloj brenda ateljes tonë, të aktivizoj dhe mbi 20 gra brenda ateljes, të gjitha këto përbëjnë atë tërsinë në të cilën unë mund të ndërtoj një veshje. Dhe kjo është vështirësia me të cilën njerëzit e kanë abandonuar dhe nuk kanë arritur që ta çojnë përpara. Por, siç thash, sot është ajo drita e madhe e tunelit, në të cilën unë vërtet kam luftuar shumë, por një pjesë e mirë e njerëzve për të mos thënë 100% e tyre janë ndërgjegjësuar. Janë ndërgjegjësuar në idenë që vërtet nëse ti do të kesh një veshje tradicionale, ajo do të jetë origjinal si e vjetra. Origjinal si e vjetra sepse përmbart brenda bukurinë e saj, mënyrën se si ajo është ndërtuar janë shumë elegante, por përmbart brenda edhe një pjesë shpirtërore të të parëve të tu dhe pa diskutim ti je krenare në momentin që ti e prezanton atë. Dhe shumë shqiptarë që sot jetojnë jashtë Shqipërisë janë shumë kërkues ndaj kësaj. Janë më të interesuar ata që jetojnë jashtë apo ato që jetojnë në Shqipëri? Nuk mund t'i ndaj. Edhe ato që jetojnë brenda Shqipërisë janë të interesuar për të qenë origjinale. Por ato që jetojnë jashtë Shqipërisë kanë një pjesë tjetër të tyre. Duan të prezantohen dhe tek miq, tek shokët e tyre, tek njerëzit e tyre, për t'u bërë një dhuratë, për t'u bërë një diçka të veçantë. Ato gjithmonë ngërmojnë në trashëgimi për të pasur diçka për rrethin e tyre miqësor. Gjithashtu duke treguar se çfarë është një veshje tradicionale shqiptare, ato tregojnë edhe nga vinë, edhe çfarë populli me intelekti i përkasin, sepse veshja tradicionale vetë mbart shumë në vetvete, mbart intelektin e një populli, historinë e tij, identitetin e tij, por dhe bukurinë me të cilën janë kujdesur njerëzit për pamjen e jashtme. Dhe shqiptarët sinqerisht, me çfarë un kam studiuar dhe kam parë janë kujdesur jashtëzakonisht për aparencën e tyre. Madje edhe vetë ushtarët kur shkonin në ushtri kishin veshje tradicionale, të cilat që ndiseshin me një ngjeshje të jashtëzakonshme. Madje më thon shumë herë në momentet që ti shikon një lek të burrave, që janë aq të ngjeshur në qendisje presupozohej se ajo fija e arit e dredhur në filigram dhe ngjeshur aq mirë në qendisje mbronte një mashkull dhe nga plumbi. Wow. Po, dhe kjo ka qenë edhe mënyra se si ne jemi munduar në çdo lloj momenti, kudo ku kemi qenë, ta tregojmë veten ashtu siç duhet, me një fashion të bukur, me një aparencë të bukur dhe kemi krijuar kujdes si për meshkujt edhe për femrat. Sot mund të flasim për xhubletën. Sa desha të pyesja, besoj ka qenë një gëzim i madh për gjithë shqiptarët patjetër, po kush ka vite që investon mund dije, energji, para, pse jo, në këtë drejtim besoj lajmi për hyrjen në UNESCO të xhubletës ka qenë një gëzim i madh edhe për ty. Patjetër, edhe është një mundësi e jashtëzakonshme jo vetëm për mua, por për të gjithë ato që e kanë një pjesë të xhubletës, për të gjithë ato që mund ta rindërtojnë ato, për të gjithë ato që mund ta kthejnë pjesë të xhubletës në suvenire, mundësi ekonomike për vendin ton, mundësi e jashtëzakonshme edhe për pjesën e tregut kulturor, turistik, të cilën ne mund t'ja ofrojmë turistave një produkt të veçantë që vërtet ka jetuar sipas disa studimeve që kam lexuar mbi
3000 vjet janë gjetur statuja në formën e një xhublete, por vetë xhubleta edhe ato që ekzistojnë sot për mua janë mbi 100 vjet, edhe ato që janë në dorë, që janë në dorë të koleksionistëve. Por jo vetëm ajo pjesa e xhubletës që ekziston, ajo që ne marrim në dorë, mënyra se si ajo është ndërtuar, mënyra se si ajo është prerë, mënyra se si ajo vishej, ngjishej njëra pas tjetrës, elementet e saj, elementet e qëndisjes, në tërsinë e tyre përbëjnë vërtet një veçanti të jashtëzakonshme. Ne krahas projekteve të tjera që kemi si vjet, jemi munduar të hartojmë një projekt që shpresoj nëpërmjet atij projekti të rindërtojmë deri në 200 xhubleta. Wow! Dhe besoj xhubleta do jetë fjala kryesore e punës tonë për faktin sepse ne krahas rindërtimit do mundohemi ta prezantojmë atë kudo, në brenda dhe jashtë Shqipërisë, në kudo që do të na jepet mundësia. Prezantimet e para do jenë nëpër qendrat e qyteteve, në mënyrë masive, mbi 50 xhubleta njëkohësisht. Dhe kjo do të bëjë që vërtet të ndërgjegjësohemi për të pasur vërtet këtë vlerë, për ta ruajtur atë, për ta pasur çdo njeri në familje një mundësi të tillë, por edhe për të parë që vërtet kjo trashëgimi kaq e bukur, kaq e pastër dhe kaq me vlera të kthehet në vlerë ekonomike për të rinj që jetojnë në këtë vend. Unë do isha shumë e kënaqur që shumë vajza të reja të hulumtonin mbi xhubletën, të kërkonin se si ajo është e rindërtuar, të paraqiten dhe tek neve të ndihmojmë, sepse është një mundësi jo vetëm për të rindërtuar xhubletën, është një mundësi për të qenë pjesë e feshjenit, është një mundësi e bukur për të pasur gjithë secili një element të veçantë në trupin e tij, në shpinën e tij, në arredimet familjare, në shumë vende të ndryshme dhe për të thënë që po, kjo është pjesë e një veshje tradicionale shumë të vjetër, por që ne sot akoma e ruajmë, akoma e ruajmë. Një copës identiteti, ja? Po, është identitet i cili na ndihmon për qenë shumë i bukur, është identitet shumë i bukur, sepse identitet ne quajmë shumë gjëra, por veshja tradicionale është një produkt që ne mund ta marrim kudo që jemi. Dhe brenda Shqipërisë, nëse ne jemi 2 milion brenda Shqipërisë, jemi 20 jashtë Shqipërisë. Dhe kjo na ndihmon për të treguar kush jemi, kjo nda ndihmon për ta përhapur sa më shumë. Edhe duke parë praktikat botërore, unë kam parë që një fondacion në Angli, nga Skocia, i cili ishte fondacion që mbështeti nga vetë shteti dhe kërkonte që të ardhurat më kryesore ekonomike t'i ketë nëpërmjet veshjes skoceze, duke e promovuar atë në të gjithë botën. Pse jo? Ne një veshje kaq të bukur si xhubleta, të jemi nismëtarët, jo vetëm unë, por të gjithë, ta promovojmë kudo që të mundemi, ta tregojmë atë kudo që të mundemi, që në fund fare të gjithë së bashku të ndërtojmë një të ardhme jashtëzakonisht të mirë me të shkuarën tonë, por edhe një mundësi ekonomike për të gjithë të rinjtë të cilët njohin këto teknika, që të cilët mund rindërtojnë këto teknika, dhe si që thash, tregojmë një përjardhje dinjitoze të vendit tonë. Ti sot ke sill disa copëza shumë të çmuara, krahas kësaj xhublete në miniaturë, për cilat falenderoj shumë në fakt. Unë jam, kam mbathur një korse shumë interesante. Çfarë veçorie ka? Pa diskutim që korsetet e xhubletës janë tepër të veçanta për qëndisjen e tyre, për mënyrën se si janë gjeshur, mënyrën se si janë ndërtuar, qëndisja e zezës me të zezës, qëndisja e disa pikave të veçanta me ngjyra pikante që përbëjnë dhe veçantinë e tyre, por dhe mënyra se si është ndërtuar për një bel, për të treguar bel sa më të ngushtë, është gjëja më e bukur e xhubletës. Unë brezin e vlerësoj shumë sepse mbart në vetvete jo vetëm punën, por dhe mënyrën e një fashionin, mënyrën e një të ndërtuarit të një korseje të jashtëzakonshme, që edhe sot është në modë, është shumë në modë një korse e tillë. Dhe vetë tjera, dua të them që të ndihmoka të qëndrosh drejt. Më shumë se çfarë do lloj gjë tjetër që unë mund të kem përdorur për të qëndruar drejt. Patjetër, sepse mënyra se si është ndërtuar dhe si janë gjeshur edhe gajtana të ndihmojnë shumë. Por edhe si ajo ndërtohet me e më e ngushtë lart, pak duke ndihmuar për të shkuar poshtë tek vithet pak më e gjerë, ndihmon për të ndenjur drejt dhe për ta pasur bukur. Por dhe një xhubletë në miniaturë është e kemi kthyer në një mundësi që kjo mund përdoret në çdo lloj zyre, në çdo lloj ambienti për t'treguar që vërtet është e bukur, por jo vetëm ta veshim, mund ta prezantojmë kudo, mund ta kemi kudo dhe kjo është mundësia më e mirë e kësaj veshje. Gjithashtu dhe jeleku këtu ne jemi mund
munduar që çdo element, çdo pjesë e tij ta ruajmë, të tregojmë se si ka qenë qëndisur, si është përdorur, çfarë elementesh ka brenda. Në fakt dhe jeleku vet në brendsinë e tij me këto thekët ka histori, po nuk dua që të flas shumë për pjesën etnografike sepse ka etnograf shumë më të mirë se unë, por meqë e kam dëgjuar edhe mund ta them. Kjo lek përdore vërtet për nuset, por kur ishin gratë të ve, ja, që mund t'i vdiste burri, i priteshin theket në gjys. A. E, ka një domethënie të jashtëzakonshme, pa dashur ta zgjas shumë, siç thash gjithmonë, për pjesët që u takojnë të tjerëve, unë mundohem të jem e rezervuar, jo e rezervuar se nuk e di, po nuk di ta them mirë mbase. Ndërsa për pjesën teknike të ndërtimit të tyre, asnjëherë nuk rezervohem sepse e kam studiuar shumë, e kam studiuar 18 vite. Madje mënyra se si xhubleta është ndërtuar mbrapa dhe si ajo rritet, si ajo krijon valzimet, është gjëja më e habitshme dhe me prerje horizontale, kjo krijon zgjerimin vertikal. Kjo është gjëja më e bukur. Ktu nuk dallon shumë sepse gjatësia me të cilën është kjo nuk të lë për të folur për gjithë xhubletën, por një xhubletë origjinale, çuditërisht, po duken kindet, po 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 gjitha, dhe siç e kemi parë ne edhe firmat më të mëdha në botë, gjithmonë kindet i ndërtojnë me prerje kështu, nuk i ndërtojnë me prerje horizontale. Dhe ndërsa një xhubletë që ka mijëra vjet që është përdorur, të paktën mbi qindra vjet që edhe këto që ekzistojnë sot janë mbi 100 vjet, ato janë aq bukur të ndërtuara. Dhe të thuash që nuk janë ndërtuar me formula të gatshme, po janë ndërtuar me intuitën e femrave, mënyra se si ato kanë vendosur njëra pas tjetrës ato gajtanat, por edhe mënyra se si është mbledhur ai gajtani për të krijuar në çdo centimetra, në çdo dy gajtana 1% të zjerimit në gjerësi. Dhe pastaj mënyra se si e kam thënë shumë herë, po dua ta them, flas gjithmonë për xhubletën, mënyra se si ndryshojnë prerjet e saj nga beli ke vitet, nga vitet tek gjuri, nga gjuri tek pupla. Dhe edhe kjo është një mënyrë tjetër prap. Unë them gjithmonë, xhubleta është institucion. Unë kam frikë të flas për të, sepse është aq e bukur sa çdo fjalë që them, më duket sikur bëj një gabim ose le diçka pa thënë dhe duke lënë diçka pa thënë për xhubletën, ti bën gabim. Elira, unë imagjinoj gjithë orët e shumë të punëve, të punës tënde në këto 18 vite, duke takuar njerëz, duke dëgjuar histori, duke shkuar në përvënde, ndoshta edhe të largëta edhe shumë të izoluara, dhe imaginoj që ti ruan kujtime edhe ke bërë zbulime shumë interesante, nuk e di nëse arrin të shkëpusësh një copëz ndë një ngjarje që vërtet as vetë me gjithë se je prej kaq shumë vitesh në këtë sektor nuk e kishe ditur, e ke zbuluar, të ka bërë përshtypje, të ka habitur. Pa tjetër, të mirësh në veshjen tradicionale është gjithmonë një labirint që ti çdo ditë shikon një gjë të re. Kjo është e çuditshme në fakt, pa diskutim që lëvizjet e mia dhe takimet me njerëzit më kanë surprizuar shumë herë. Dua të them një gjë të përgjithshme që e takoj tek çdo njeri. Më vjen keq që ato gra që din gjëra aq të bukura vuajnë financiarisht. Kjo është gjëja e përgjithshme që më shoqëron. Dhe gjithë jetën kritikohem pak nga familjarët, nga shumë njerëz të tjerë, në momentin që ndërtoj një punë apo do kem një projekt për të punuar, them, oh, sa gra do punsohen këtu, këtu do e ndaj. Kjo nuk është vetëm për ndihmën financiare të tyre, pa diskutim, kjo është e para që unë mendoj, ndihmën financiare të tyre, por më kënaq për faktin sepse i jap një mundësi vetes për të ditur sa më shumë mbi këtë gjë, i jap një mundësi atyre grave për të shprehur edhe atë talentin e tyre, sepse ky talent po zhduket gjithnjë më tepër, por në takime me këto njerëz të çudit edhe fakti sa shumë din ata. Kam folur një herë me një grua që jetonte në Amerikë dhe erdhi në atelien ton dhe dinte jashtëzakonisht për xhubletën. Fliste shumë për të. Dhe unë nuk thoja gjë tjetër, po thoja ta regjistroj pak ta maj më në këtë. Gjithashtu thoja o Zot, inshallah kjo nuk shkon në Amerikë, thosha se kjo është aset. Dhe pa diskutim, unë vërtet që merrem çdo ditë me këtë punë e kuptoj që vërtet këto janë asete dhe duhen ruajtur. Unë jam munduar që vërtet të ruaj, vërtet të mbaj çdo gjë që takoj, të regjistroj çdo gjë, të shkruaj për çdo gjë. Por jam një, nuk jam shumë. Po të jem shumë do bëja shumë më tepër. Por mos harrojmë që të gjitha këto gra që janë mjeshtre të ndërtimit të veshjeve, që njohin disa teknika të tyre,
gjithse cila në të vetën, ti gjithmonë nëse i humba ato, ke humbur një vlerë të jashtë zakonshme, sepse është si puna ati filizit, që nëse i thahet kompleti nuk e gjenë ma. Nëse i nxjerr një filiz, sa do i vogël tjetë ti mban shpresë që ai dëshumohet. Dhe kështu është dhe pjesa e mjeshtrive të ndërtimit të veshjeve. Dhe ne mund të mbajmë shpresa. Pa tjetër që mund të mbajmë shpresa, por duhet punuar në mënyrë emergjente. Për faktin sepse, thash, sa do që jam munduar 18 vite të mbledh, prap ka prap për të mbledhur. Të takosh me një grua që ka punuar në punishtën e qëlimave, sinqerisht, kush nuk e njeh qëlimin i duket sikur ajo flet për rufët, po ja, ajo është aq e ditur sa ti habitesh në vetvete. Mënyra se ti shtron paint, mënyra se si ti bën skicat, mënyra se si numrohen ato skicat e bëra, të modeleve, të gjitha gjërave, ti çuditesh, si nuk mban mend asgjë nga dëshira për dëgjuar çdo gjë, nuk mban mend asgjë nga ajo. Dhe vërtet në popull jetojnë shumë mjeshtra. Shpresoj që vërtet me syrin tim të shikojnë dhe institucionet këto njerëz. Me syrin tim të bëhen shumë njerëz që të mbledhin, për faktin sepse unë një jam munduar të bëj shumë. Shpresoj të jem e kënaqur në vetvete, asnjëherë nuk jam e kënaqur për fakt sepse duke takuar të tillë gra, duke takuar dhe disa mjeshtri që akoma nuk i njoh, them jo, prit, sepse unë një kam shumë pak. Por dua t'ju them edhe një gjë tjetër, pavarësisht grave në mosh, pavarësisht grave që janë mjeshtra. Kur takon të rinë dhe ti flet për veshjen tradicionale, sinqerisht kanë një etje të jashtëzakonshme për të ditur për të, për punuar me të. Mbarë se si ne ja servirim atyre, por nëse ti ditja servirë është bukur, ato i nxit për të punuar. Dhe kjo prapë është një hallk tjetër, që pse jo të ndërgjegjësojmë të rinë, të t'ju tregojmë atyre se si mund ta kthejnë në ekonomi, si mund përfitojnë nga kjo bukurie që kemi. Dhe ato vetë të jenë, si thua, nismëtarët, pa diskutim, që punët e bukura janë të vështira dhe pa diskutim që punët e vështira janë një gjatë, por që të ndihmojnë gjithë jetën. Unë kam pas dëgjuar nga mami që thoshte që rroba e qeftia nuk të mbën të pasur, po nuk të le pa bukë. Dhe ne vërtet jetojmë në një kohë që të gjithë pretendojmë të jemi të pasur, po më pas të harrojmë, duam të jetojmë, dhe për të jetuar jetohet çdo ditë. Dhe për të jetuar çdo ditë duhet punojmë çdo ditë. Dhe unë e them gjithmonë që pasuria më e madhe është ajo që ti fiton. Pasuria më e madhe është ajo që ti din. Dhe këtu ja jap apel gjithë të rinjve, po sidomos dhe femrave që do jenë nëna, që do jenë krye familjare, etj., që mundoni çdo gjë të bukur ta përthithni për veten tuaj. Jeta është e gjatë, ajo mund t'ju duhet një ditë, po pa diskutim mund kthehet edhe një vlerë për juve. Po edhe nëse ajo nuk kthehet në vlerë ekonomike, ju keni fituar diçka sepse keni rritur bagazhin tuaj të dijes. Dhe kjo është mundësia më e mirë për të jetuar, kur ti rrit bagazhin e dijes, pavarësisht se si, sa dijet e tua ti i shfrytëzon ato në mënyrë ekonomike. Mesazh shumë i bukur nga një grua profesioniste, nën, mbështetëse e shumë grave të tjera, një le të themi guri çmuar edhe për atë sektor tash të kulturës dhe trashëgimisë tonë kulturore që janë veshje tradicionale. Faleminderit që ishe me ne sot në studio, Lira Sulej. Faleminderit dhe juve, sepse si që thash, bashkëpunimet dhe bisedat vërtet janë një mundësi e mirë për të njoftuar të gjithë njerëzit që kjo ekziston, por edhe mundet. Kjo është e gjitha. Faleminderit. Dhe duke të parë ty, ne themi po mundet. 18 vjet punë shumë e gjatë edhe shumë e imtësishme për rezultate që ndoshta duan shumë kohë për të përftuar, ama vinë. Po, pa tjetër. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, ne në fakt kemi mbritur në fund. Edhe sot do t'ju falenderoj që ishit me ne, edhe do t'ju lë takim përsëri nesër në orën 11 si çdo ditë. Ditë bukur.